O, myzhde se i ka pjell lopa Sadri profesorit. Ej, në TikTok e një kove qëto? Kallzom kush e kujna? Kallzoj, jo. Po hajtë mërë kallzom? Jo, jo, s'kallzoj. Po qysh nuk bën femnat pa punë, burra duhet me punu. E femnat veç duhet me shit. Mos e bajti gajlen për mu fare, po ti e ki kuën me përkun nej fmi. Unë dukna si mi pas 50, ama vitin e ardhshëm i bëj 55. A e keni pa kën sheikën? Jo, pro. A një taf, po duket veni një besne Ja, na një mirë duhet bë, për. Edhe drejtë të honë. Të djallë i rimë ka tënë, që dhe tënë këtë djallë, kënë me ples. Hajtu po shkoja ne, tik ne e takumat. Hajde, her. Takojmë të dy të Ismail, të dy të katërta, kuptu? Po, Zoti, hajde, po. Këtë ka tënë është me dyrë. Të dy të Ismailit, të dy të Balis, të dy të Naimit, takojmë të dy të takojmë të Therat, kënë heq rrugë kesh.